Deklarata e fort e Arionit dhe Serenës. Arion Luli dhe Serena Sula ishin tëftuar mbrëmjen e djeshme në emision ku bën deklarat të fort. Ish konkurenti Arion Luli tregoj në emision se si ishte njohja me Serenën, ku kjo e fundit taste e mori vet ajo hapin e para. Për të ndikur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Çifti foli për mënyrën se si po shkon jeta e tyre dhe thanë se deri tani nuk kanë plane për fejest apo martesë sepse duan t'i lënë gjithçka kohës. Kjo puntat ishte shoqëruar edhe me deklarata të forta. Serena bëri një kërcim në skenë e njohur tashmë për kërcimin twerk. Gjatë intervistës, çifti tha se do të bëjnë edhe video me skena të nxehta.